Sojmë që t'jetë dhe afat shkurëtër. Ndryshe nga çfarë është munduar që të shitet ose të paraqitet, viti i parë është së bashku në çdo lloj hapi me vit nga me grupet e tjera, nga viti i dytë e deri tek viti i gjashtë. Ne kemi pasur vështirë për shtatemi fillimisht fakultetin e mjekësisë, por ishin këta student që ne gjetëm mbështetjen tek ta dhe janë po këta që po kundërshtojnë me forcë ligjin, i cili është kriminal. Ndryshe nga vitet e tjera, ju jeni njohur pak më përpara. Ne jemi njohur dhe këtu doja të dilja. Në miratimin e ligjit duhet fare qartë që kontrata duhet na paraqitej që në momentin që ne duhet regjistroheshim në universitet. Pra me datën, konkretisht me datën 29 gusht. Ama sot jemi në tetor dhe akoma asnjë lloj kontrate nuk na ka dalë dhe kërkojmë nga Ministria e Arsimit një farë sqarimi se fundja ata e kanë anulluar vetë ligjit dhe ligji nuk vlen, ata e kanë thyer vetë, ne nuk kemi asnjë kontratë. Bravo! Dhe pikat e ligjit nuk bien dakord. Ne kemi çuar në padi, më sakt, kolegët tanë të viteve më të mëdha dhe konkretisht është në 4.1c. Ose ndryshe ligji, pjesa e ligjit që përfshin vitin e parë. Ne kemi çuar atë në padi dhe jemi shpres plot se ajo pjesë e ligjit jo vetëm ajo, po i gjithë ligjit do të anullohet, sepse urojmë që thirrjet tona shkojnë tek gjykata dhe që ne mos trim duke mbushur me rrugët, po të fillojmë në futemi përsëri në për auditore. Sa i përket çështjes së bojkotit, disa prej jush janë futur në mësim. Është e vërtet, por 10% i vitit parë nuk përfaqëson gjithë fakultetin e mjekësisë Tiranë. Bravo! Pra do të thotë që pjesa më e madhe. Urdhroni? Do të thotë që pjesa më e madhe. Sigurisht, sigurisht, sigurisht. Edhe këtu kush mund të bëjë mësim, janë kryesisht degët e shëndetit publik dhe farmacisë. Çfarë thirrje keni ndaj Ministrisë së Arsimit në kushte që nuk ka ende një reagim? Thjesht pranojnë që e kanë anulluar vetë ata ligjin dhe ne të vim rehat, sepse ne duam të vim mësim. Bravo. Pjesën e tarifës, është paraqitur një tarif 2.4 milion lek në vit. Po. Nëse të paraqitet kontrata me këto kushte dhe me këtë vlerë tarifore, çfarë zgjedhje do bën? Sigurisht që nuk firmos sepse nuk e kam për detyrë në radh parë firmos sepse un kam arritur këtu vet. Dhe ne edhe sikur duam ta paguajmë atë tarif, nuk na lejon kush që ta paguajmë. Nuk e kemi, nuk na lejo kush ta paguem. Jemi detyruar që asaj kontrate të rrim deri në fund. Ju tashmë jeni njohur dhe me kushtet ato cilat do studioni. Si ishini pasi? Shiko, ne nuk mund na lajmërosh 11 për 11 vite të ardhme të jetës son, 2 muaj para. Bravo! Ne gjithë këtu e kemi pasur mjekësinë si dëshirën tonë numër 1. Sepse fundja ne duam t'i shërbejmë këtij atdheu. Por ju nuk, qeveria nuk mund t'a lajmëroj 2 muaj përpara për gjithë të ardhmen tonë. Bravo. Bravo. Okej. Faleminderit. Lutem. Për sa kohë ministria dhe qeveria dalin me ligjet dhe miratojnë ligjet, domethënë që janë antikushtetues edhe detyrues me natyrë diktatoriale edhe domethënë gjithë vendosin për jetën e studentëve pa miratimin e tyre dhe ne do të zgjidhim mënyrat më demokratike të mundshme për të luftuar gjithmonë në vazhdim këto. Bravo! Bravo! Tash, përgjigja ishte këto më përpara. Për sa kohë ato të zgjidhin domethënë rrugën e detyrimit, rrugat domethënë mënyrë për sa kohë ata për sa kohë zgjedhin domethënë këtë rrugë detyrimi me forcë studentëve, nuk mund të detyrosh askënd me forcë, as që të rrinë në Shqipëri, as të mbash diplomën. Ne duam të rrim në Shqipëri sepse duam ne, e kemi dëshirë që të shërbejmë këtij vendi, jo të rrim në Shqipëri sepse po na detyron shteti. E para ne përjashtohemi në bazë të ligjit që ata vetë kanë nxjerrë,
ne përjashtohemi automatikisht nga ligji, duke qenë se ligji citon që një kontrat para prake i, do më thënë, i dorëzohet studentit në momentin që vendos që të zjedhë degën e mjekësisë edhe shkruan provimin hyrës. Deri në ditën që flasin nuk ka një ligj, nuk ka një kontrat të tillë nga ana e tyre, edhe duke qenë se ata janë që i vendosin ligjet, duhet që ata të zbatojnë edhe kjo kohë ka kaluar, tashmë dhe ne përjashtohemi nga ligji. Kanë folur pjesa e ligjit dhe ju i bie që e keni zgjedhur sërish degën e mjekësisë. Keni qenë dakord për ta firmosur nëse do ju ishte vënë deri më tani kontrata? Të paktën do kishim mundësinë ta zgjidhim vetë në atë moment, përpara hyrjes në mjekësi. Në këtë moment është fakti kryer. Ne kemi hyrë në mjekësi, edhe nuk na është dhënë kontrata, edhe ligji domethënë shfuqizohet. Për vetë asaj, fakti që ne mund ta kishim ditur përpara, fakti që ne mund ta kishim ditur përpara nuk e bën ligjin më të drejtë se ç'është. Bravo! Pedagogëve, keni pasur presion pikërisht për shkak të bojkotit? Pedagogët nuk ushtrojnë presion mbi studentët, mbi asgjë, ata respektojnë çdo vendim që ne i marrim. Askush nuk mund dalë dhe të thotë që hajdeni gjithë ju me zorë, sepse do keni penalizim. Në këtë pikë që jemi, të gjithë kanë të drejtën të zgjedhin të bëjnë çfarë duan vetë me jetën e tyre dhe nuk ka as pedagog, as shtet, as qeveri që të vendosë ndryshe, domethënë për këtë. Bravo! Bravo! Vazhdojmë atë për ato në fund. E kemi më sakt për studentët e vitit të parë. Po, në rregull. Paska, java, shava. Për shëndetje të përzemër të afërgjit vitin e parë të Universitetit Mjekësisë! Gjithashtu ju bëj thirrje
vigilant në ato që mund zjerin, sepse 10% i atyre që vendosin shkruenësim nuk janë i gjithë vit i parë, dhe ashtë më pak nuk janë i gjithë fakulteti mjekësis Tiranë. Për se ne viti par jemi të bat nashur me vitet.